Arrestimi Mateo de Messina Denaros në Itali, shumë kërkuar prej 30 vitesh, ka bërë që gjithë vendit të nisë të marrë frymëlirisht, por ndërkohë një pyetje rëndon mbi mendjet e njerëzve. Çfarë do të bëjë mafia tani? Mateo Messina Denaro u arrestua në 16 janar, ndërsa ishte në një spital të Palermos, ku po kuroi për kancerin. Ai ishte i arratisuri më i kërkuar i Italisë dhe bosi kryesor i mafias, pavarësisht se kanë nga ata që thonë se nuk i kontrollonte ai të gjitha klanet, pasi nuk ishte nga Palermo. Megjithatë, u konsiderua si kumbari i fundit dhe ishte antari i fundit i arratisur një brezi mafiozësh që organizuar në sulme me bomba e vrasje që terrorizuan Italinë në fillim të viteve 90. Më herët ai që njihej si bosi i bosve, Salvatore Totorina, u arrestua dhe vdiq në burg në 2017-ën. Dora e djathtë e tij, Bernardo Provenzano, u arrestua në 2006-ën dhe vdiq në 2016-ën. Sipas analistëve, Cosa Nostra apo mafia siciliane ka vite që nuk ka një lider suprem, ndoshta që nga koha e Totorinës, kjo pasi klanet nuk kanë dakord për një emër. Tani disa hetues italiane shohin mafien siciliane si një strukturë me një kokë dhe besojnë se ajo është në kërkim të superbosit të saj të ri. Se çfarë do të ndodhë në detaj, askush nuk e di, por një gjë është e sigurt. Cosa Nostra përbëhet nga rregullat. Në këto rregulla është mbështetur ajo prej 150 vitesh, ndaj me siguri do t'i vërë ato sërish në funksion për të krijuar një strukturë të re drejtuese. Dhe kandidat për postin e bosit të bosve nuk mungojnë. Shumë raporte në Itali përmendin 85-vjeçarin Settimo Mineo si një pasues të mundshëm pavarësisht është nën Praga. Corriere della Sera beson se 64-vjeçari Giovanni Motizi, që besoi se ka qenë vrasës si më i besuari Totorinas, mund të jetë po ashtu pretendent. Në garë është edhe një 48-vjeçar Giuseppe Auteri, arkëtari lagjes më të pasur mafioze në Palermo, ndërkohë ambicie kanë edhe emra të tjerë.